Nga kjo hënë 30 shtatorit, Imara ka zyrtarisht kryetarin e ri të bashkisë. Këshilli bashkiak zhvilloi mbledhjen e posaçme për betimin dhe marrjen e detyrës të kryebashkiakut Vangel Tavo. Në ceremoninë mbajtur në sallën e madhe të bashkisë Neçomuko, kanë marrë pjesë shumë të ftuar, mes tyre ministri i shtetit për pushtetin vendor Arbian Mazniku, deputetët e Vlorës, drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi, ish drejtuesi politik Damian Gjiknuri, drejtues të Partisë Socialiste në Vlorë, drejtues të bashkive të qarkut, si dhe shumë të ftuar. Kryetari i ri bashkisë i Marës Vangel Tavo ishte për krah bashorte së tij dhe vajzës së vogël në pritje të betimit. Kryetari i Këshillit Bashkiak të Imarës Dimitër Kapaj, në nisje të fjalës përshëndetëse, ka falendëruar votuesit në bashkinë e Imarës që besuan tek Vangel Tavo, por shprehu edhe bindjen se kryetari i ri do të bëjë më të mirën në krye të kësaj bashkie. Falenderoj të gjithë votuesit e bashkisë Imar, e në veçanti falenderoj të gjithë ata votues që drejtimin e bashkisë Imar ja besuam Zotit Vangel Tavo. Ne besojmë fort se kryetari që votuam do të mbajë të gjitha premtimet e bëra ndaj komunitetit gjatë fushatës elektorale. Ne të gjithë e dimë se bashkia Imar ka kaluar sfida të vështira për shkak të situatave të ndodhura, menaxhimi të cilave nuk ka qenë lehtë për ne. Dua të falenderoj kryetarët e mbashkisë të bashkisë për gjithë bashkëpunimin e tyre. Njëkohësisht që verrim për projektet, investimet, bashkëpunimin dhe vëmendjen e veçantë për bashkinë Imar. Dua të falenderoj të gjithë anëtarët e Këshillit Bashkiak, pasi së bashku kemi shqyrtuar projekte dhe kemi ndërmarrë vendime në shërbim të qytetarëve dhe për zhvillimin e mëtejshëm të bashkisë Imar. Më pas me dorën mbi kushtetut, kryetari i ri bashkisë Imarës Vangel Tavo ka bërë betimin. Vore dorën e kushtetut. Betohem në nderin tim se do të kryej me ndërgjegje detyrën e kryetarit të bashkisë dhe do t'i bindem kushtetutës dhe ligjeve. Betohem se në të gjitha veprimtarinë time do të udhëhiqem nga interesat e shtetit të bashkisë i marr dhe do të punoj me ndershmërinë e përkushtim për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenies së tyre. Betohem. Një buqet me lule nga vajza e tij e vogël ishte një surprizë e bukur për kryetarin e ri të bashkisë Imarës Vangel Tavo. Duke folur si kryetari i bashkisë Imarës Vangel Tavo, theksoi se do të jetë shërbëtor i bashkisë Imarës, duke thënë se do të punojë me të gjitha energjitë dhe aftësitë e tij për të bërë më të mirën. Tavo tha se do ta drejtojë bashkinë me integritet të lartë dhe për të lënë gjurmë, duke qëndruar pranë dhe duke i shërbyer çdo banori pa ngjyra partiake. Jam tehet i privilegjuar të qëndroj sot përpara jush zyrtarisht si kryetar i bashkisë së Imarës. Ndihem shumë i nderuar që po i shërbej Imarës dhe të gjithë banorëve në çdo njësi, zonë e fshat nën administrimin e kësaj bashkie. Kryebashkiaku njihet ndryshe edhe si qytetari i parë, por unë ju zotohem se nuk do të jem qytetari i parë, por shërbëtori i parë i Imarës, pasi unë do të drejtoj duke shërbyer. Do punoj me të gjitha aftësitë dhe energjitë mia në të mirë të çdo banori, për përmirësimin e jetës së komunitetit dhe zhvillimin afatgjatë dhe të qëndrueshëm të Imarës. Unë besoj se rrethanat e jetës dhe providenca kohore na vendosin në një pozicion shoqëror për një arsye të caktuar. Kjo arsye është misioni dhe përgjegjësia për të shërbyer, për të kryer detyrën funksionale me integritetin më të lartë njerëzor, për të transformuar komunitetin dhe për të lënë gjurmë në jetën e njerëzve dhe familjeve të thjeshta. Unë do drejtoj duke i shërbyer çdo banori, pa dallim bindjesh politike, statusi shoqëror apo përkatësie zone e krahine. Kjo bashki nuk do të ketë ngjyrë partijake, sepse Imara është një dhe e pandarë. Kjo bashki nuk do të jetë preferenciale, por gjithë përfshirëse. Nuk do të jetë një godinë burokratike, por një qendër komunitare me zemër e me mendje që përkujdeset thellësisht për nevojat jetike të banorëve dhe që ideon plane zhvillimore që do konsolidojnë Imarën e së ardhmes
ashtu siç e meriton Kartolin e Jugut dhe Rivierës së Vendit. Destinacioni më mikpritës, më tërheqës dhe më i mrekullueshëm i vizitorëve vendas dhe të huaj. Por mbi të gjitha, një zonë e jetueshme për banorët lokal, me standarde dhe zhvillim, me shërbime funksionale dhe ekonomi më të mirë, jo vetëm për imarën në tërësi, por edhe për atë familjare, që çdo banor, çdo familje, çdo komunitet të jetojë më mirë dhe të ketë një jetesë më dinjitoze dhe një të ardhme më të sigurt. Më pas, kryetari i ri i bashkisë i Marës Vangel Tavo ka trokitur godat me të pranishmit në këtë ceremoni, të cilët e uruan për detyrën e re.